Përshëndetje për të vete utën, për të gjithë të leshikusit e të vete utës, përshëndetje për ulqinin, dashnin ta me majtë mojve, për ju përshëndet nga shtëpia ime në Prishtin, ku po qëndroj tash e një muaj, duke respektu udhëzimet e UBSH-s, Institutit Kombëtar të Qëndërcisë Publike, të gjitha atyre të cilët po kërkojnë nga nesër me shpëtu vetën dhe të tjerët, vetëm duke qëndru në shtëpi. Atëherë në Prishtinë nuk është gjendja më e kënaqshme në botë, sepse po shihet se ka shumë trafik të njerëzve gjatë kohës kur e kemi të lejuar për me dalë, për me kry nevojat cilat i kemi, si blerje, bernatore, markete e të tjerë. Mirë po, për fatin e mirë, nuk është se janë edhe ashtë të shumë, vetëm është të shqetësu se puna se si nuk po merët seriosisht deri në pikën e fundit virusi korona. Unë jam mirënjohëse në fakt kësaj pandemie, kështë jemi është po të mirënjohëse, sepse kemi haru pak gjanat e rëndësishme duke vrapu pas punëve, dhe këtë kohë tani ne jemi duke shfrytzuar maksimalisht me Evën, e cilë nga shtatori është edhe në kopsht, dhe kjo është muaj i parë cilin e kemi kalu të plot në shtëpin, natyresht se nuk është lejt me menaxhu tash, sepse fëmijët e kanë rutinën e tyre, Eva po kërkan me shkun kapsht, e kështë shokët edhe shoqet, po kërkan lojrat e saj në kapsht, i ka kalu në monotoni gjithë shka në shtëpi, mirë po mundohemi maksimalisht me mbajt të argëtume ato si qëfar kemi mundësi me lojra e të tjerë. Dëshira më e madhe e Evës këto dit është gatime, po gatujmë së bashku, natyresht brumrat, po përgatisim ambëlsira së bashku, ku po mujmë me përdore dhe ngjyra ushqimore, pastaj një dëshirë dashurie më edhe Evës, është edhe plastelina, nga ku po provojmë me përgatit format të ndryshme, me mësu emra të gjërave të reja, Eva i ka vetëm 3 vjetë, kështë që është ende në fazën e eksplorimit të gjërave të reja. Dhe po shpresojmë që me kalu pandemia sa më shpejt, që me mujtë mi u këthy jetës normale, sepse për mu është të shqetësuese në fakt që se si do t'i kthehemi normalitetit pas pandemisë. Po shpresoj mas shumëti që nuk kam më shku kjo vetë po ardhë në ulqinin tem, unë mendoj se në jetën e shkume kom qenë nga ulqini, sepse kom dashuri për atë vend njëtë, sa kam edhe për Prishtinën ku jom lindë dhe jom rritë. Faleminderit edhe njerë shumë për lidhjen, po shpresoj që gjithë ju në televizion e di që keni profesionin, ja zakon e shtë vështirë, dhëni me qëndru në punë, në kohën kur neve na kërkohet me ndajt në shtëpi, që me në mbajt e informum. Të jeni me shëndet gjithashtu edhe të gjithë ulqinakt, të gjithë panorët e mualit të zi, gjithë ne në Kosovë, në krejtë botën, ta kalujmë sa më mirë këtë pandemi edhe me sa më pak viktima për i lutemi Zotit. Kështu që faleminderit edhe njëherë, ju përshëndes dhe ju dërgoj shumë dashuri nga Prishtina, rrinin shpejt.